Aplikimet për azil kanë vijuar tendencën rritëse përgjatë këtij viti, ndonse ato mbeten më të ulta në krahasim me periudhën e para pandemisë. Sipas statistikave të Eurostat, në gusht është regjistruar numri më I lartë I aplikimeve për azil për këtë vit, duke arritur në 950. Për të gjithë periudhën janar-gusht janë shënuar gjithsej 6720 aplikime, me një rritje prej 65% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Megjithatë, në krahasim me para pandemisë, aplikimet për azil mbeten 43% më të ulta për të njëjtën periudhë. Të dhënat paraprake për shtatorin, ku nuk raportohen të gjitha shtetet, tregojnë se tendenca është përshpejtuar. Nga të dhënat e deri tanishme janë gati 1400 aplikime për azil vetëm në muajin shtator, që prej vitit 2019. Eurostat nuk I raporton më të dhënat për aplikimet në Mbretërinë e Bashkuar. Statistikat e tjera të Mbretërisë së Bashkuar në faqin e internetit www.gov.al tregojnë se vetëm në 6 mujorin e parë të vitit kërkuan azil nga Shqipëria 7267 persona, 8% më shumë se sa aplikuan në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian për 8 mujorin. Në total, duke përfshirë aplikimet në BE së bashku me të dhënat paraprake për shtatorin dhe aplikimet në Mbretërinë e Bashkuar për 6 mujorin, numri personave që kanë ikur zyrtarisht këtë vit është rreth 15300. Në Bashkimin Evropian, sipas të dhënave të detajuara në Eurostat, Franca vjen të mbetet më e preferuara, me gjysmën e aplikimeve që shkojnë në këtë shtet të njohur për politikat sociale. Pas Francës, renditet Gjermania me rreth 21% të aplikimeve.